Pasyr, moj pasyr, kush është më bukura në botë? Kjo pyetje për Rodhës Borbarda sot vjen në dimension tjetër. Photo booth apo pasqyra magjike është një kiosk moderne në të cilën mund të realizoni foto kreative. Si funksionon kjo pasqyrë e kuptojmë përmes bisedës realizuar me Valonin. Mu me lindi ideja në karantinë ishim, isha duke ulëmtuar tregun dhe e posh me lindi ideja duke këqyrë në përfaqe, në për website-a, duke ulëmtuar rreth pasqyrës magjike dhe duke parë që në Kosovë ende nuk ka kësi lloj pasqyre të tillë. Më lindi ideja që ta marra edhe unë dhe ta kem në vendin tim këtë pasqyrë magjike. Po, ishte vështirë, por duke hi në për website-a, në për triala, në për YouTube, se ishte vështirë se kur bësha pyetje rreth pasqyrës magjike, të gjithë nuk ishin njohuri për shka ndodhë si nga ana softverike për program, edhe nga ana ta kompletoj gjithë shka lypet për atë pasqyre. Për shembull se është me touchscreen, i ka efekte të ndryshme, foto dele dizajnuar, dele gravuar, mund të shkruaj të telefarsh, lloj shkrimi të ndryshëm, mund të stamposhëm e mojë të ndryshëm, dhe të printosh ato. Dhe për aksesuarët kujdesim na, i marrim edhe aksesuarët përveç programit që i ka software, aksesuarët e veta, i kemi edhe aksesuarët që i vënojnë klientat dhe kujdesim na dhe stafi jonë për klientët tonë, që të dalin sa më mirë. Kosovarët e kam prit shumë mirë. Njëherë në fillim të tregoj drejtën, nuk e dishin, nuk ishin të informuar se çka ishte. Por momentin që njëri e bëri një foto, pastaj të gjithë më nxipërçin pa durim që ta marrin një foto dhe ta krijoshin një imagjinat të tillë. Të gjitha grup moshat, nuk ka dallim prej moshave të rriturit, fëmijë. Kjo është foto që bëhet me dizajn për të gjitha moshat. A e kupton, edhe mund të jetë edhe pa dizajnuar, mund të jetë edhe dizajnuar, varet çështë e nevojitet të klientit. Vetë fakti touchscreen që është, pasqyrja, e bën klientin që mundi të shkaj më i privilegjuar, sepse ku të hinë në program dhe ta krijon ti një foto me filtera të ndryshëm, me moj të ndryshëm, dhe diçka ku të stampohet dhe printohet brenda një minuti dhe e merr klienti me veti, ma merr mendja se është gjithçka që duket ma funny, ma happy klienti me kreativitetin e tij duke e krijuar një foto të tillë. Kostoi një foto është 2 euro gjysmë për një foto, me mundësi edhe transferi në rrjete sociale, për shembull Facebook, Instagram, aty për aty mund të transferon në Instagram dhe t'ja bëj share. Të ta sjellë edhe unë në Gjakov, në vendin tonë, ku më së shumë ti ka aktivitetet të ndryshme dhe pse jo të kjetë prezent një ditë në Gjakov dhe të kalojmë një ditë të kjendi shumë të mirë. Pasqyrën magjike së shpeti do të mund të gjeni në shumë lokacione, apo mund të bëni edhe rezervim për ndonjë event të rëndësishëm.